Samiti i ri rajonal mes Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë në Durrës shënoi një tjetër nivel të ulët të marrëdhënieve mes Tiranës dhe Prishtinës. Përgjegjësia për këtë bie plotësisht mbi Edi Ramën, kryeministrin e Shqipërisë, dhe atij duhet i vit tur për këtë sjellje ndaj Kosovës. Cili është problemi i Edi Ramës? Ai duket se nuk mund të gëlltiste refuzimin e Kosovës për të bashkuar me mini Jugosllavinë e re, që ai dhe diktatori i ri i Serbisë Aleksandar Vučić kanë projektuar së bashku. Ata e kanë ndërhequr Zoran Zaevin e Maqedonisë së Veriut në të, por të gjithë të tjerët në rajon po tregojnë të ftohtë. Rama po ngjan gjithmonë më shumë me Vučićin së fundmi, ashtu si miku i tij në Beograd. Ai e ka rrethuar opozitën dhe është përballur prej mbi një viti me protesta në rrugë. Parlamenti është kthyer në lodrën e tij personale dhe zgjedhjet e parakoshme janë të nevojshme për të zgjidhur krizën, por ai e dashuron situatën në të cilën Shqipëria është kthyer virtualisht në një sistem njëpartiak si në kohërat e errëta të komunizmit. Ligji i ri për median është një sulm i hapur ndaj lirisë së fjalës. Ai nuk është dikush që duron t'i thon jo për asgjë. Ai e hëngri karremin e Vučićit dhe tani po shfryn mbi Kosovën dhe po fyen liderët e Kosovës me të pavërteta që janë raportuar me entuziazëm nga mediat serbe. Pse nuk dëshiron Kosova të antarësohet? Kosova si kërkohet të antarësohet në një klub dhe të hap kufijt me një vend që nuk e njeh ekzistencën e saj dhe që punon në mënyrë intensive për të shkatërruar Republikën e Re dhe që ka kryer krime të mëdha lufte kundër popullsisë civile për të cilat as ka kërkuar falje dhe as ka pranuar të paguajë kompensime. Kosova i është përgjigjur fushatës agresive të Serbisë për të hequr njohjet dhe për të ndërhyrë në punët e brendshme duke vendosur një tarifë ndëshkuese 100% për të gjitha produktet serbe në Kosovë. Kjo masë është kritikuar për Kosova po e mbron veten me ato pak mjete që ka në dorë. Ky mini Schengen i Ramës dhe Vučić do të kërkojë nga Kosova që të anullojë tarifat pa e detyruar Serbin që të heqë dorë nga fushata dhe politikat e saj armiqësore diplomatike kundër Kosovës. E vetmja mënyrë që Kosova të ulet në tavolinë është si antare plot, e njohur nga të gjitha vendet, përfshi edhe Serbinë. Për më tepër, Kosova nuk është e vetme në refuzimin e mini Schengenit. Mali i Zi dhe Bosnia po mbajnë distancë, edhe në Maqedoninë e Veriut si një antare themeluese, ka shumë zyrtar skeptik për pjesëmarrjen e vendit të tyre. Kjo e bën sulmin e Edi Ramës ndaj Kosovës edhe më të çmendur. Ballkani Perëndimor dëshiron të antarësohet në Bashkimin Evropian, jo në një union të nivelit B, as në Jugosllavinë e Re dhe më të vogël që bën tregti me Slovenin dhe Kroacin. Edi Rama duhet të jetë duke të mos duhanin e tij nëse beson se kjo do të funksionojë. Më i rëndë është refuzimi i hapur dhe publik i Edi Ramës për krimet kundër njerëzimit që Serbia ka kryer në Kosovë. Vetëm pak ditë më parë Vučić hodhi poshtë masakrën e Reçakut si një mashtrim. Ai sulmoi integritetin e ambasadorit të OSBE-s William Walker dhe vëzhguesve që ishin dëshmitar të krimit. Më shumë se 1000 shqiptar janë akoma të humbur, të shpërndarë nëpër varreza masive të fshehura në Serbi. Vučić ka qenë vetë në vitet 90 udhëheqës në Partinë Radikale Fashiste Serbe. Ministri i tij i jashtëm ka qenë zëdhënës i personalit diktatorit dhe kriminalit të luftës Slobodan Miloševićit. Ata kanë treguar zero empati për gjatë këtyre viteve dhe në vend që të bënin një falje zyrtare, kanë vazhduar të tallen me tragjedinë e popullit kosovar. Kur u pyet në lidhje me kujtimet e dhimbshme të luftës që janë ende të freskëta, si një arsye e mirë që Kosova të mos bashkohet me Serbinë në një iniciativë të tillë, Edi Rama i Shqipërisë e quajti pyetjen në gazetë tares patetike. Në vend që të përdorte rastin për të mbrojtur të vërtetat historike, ai ju bashkua Vučićit në hedhjen poshtë të rëndësisë së tyre. Edi Rama duhet të turpërohet për këtë përgjigje dhe për sulmet ndaj liderëve të Kosovës në një krizë publike që nuk do të harrohet. Ai nuk u sol si burr shteti, por si një diktator që nuk mund të përballet me të vërtetën. Ai është zemëruar sepse e di se tani nuk flet për Kosovën dhe sinqerisht, ai nuk flet as për Shqipërinë. Jo, derisa të fitojë një palëzjedhje të reja, ku të gjitha partitë politike të marrin pjesë në një klim të lirë dhe të ndershme politike. Çfarë po mendon Rama? Që Kosova do i harrojë mira civil të vrarë, varret masive, 20.000 gra të përdhunuara, më shumë se gjysmën e popullsisë deportuar me forcë nga vendi, burgjet, torturat, mohimin e shërbimeve shëndetësore, djegjet dhe plaçkitjet, vitet e gjata të ligjit ushtarak dhe diktaturës, tanket që shtypnin protestat e tyre paqësorë dhe shumë gjërat që digjen në kujtesën tonë kolektive.
objektive. Kosova është një vend sovran tani, më shumë se 110 vende përfshi Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë njohur pavarësinë e saj. Edhe nëse organizata të mëdha botërore si Banka Botërore, FMN, FIFA, Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, Facebook e njohin Kosovën si të pavarur dhe të barabartë me vendet e tjera, atëherë kështu duhet të bëjë edhe ky projekt i gatuar në Beograd dhe i servirur për Tiranën dhe Shkupin.